أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا مرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين Falënderimet dhe lavdrimet i takojnë vetëm Allahut Xheleshanuhu, i cili na krijoi në formën më të bukur, na udhëzoi në fenë e vërtetë dhe të vetme të pranuar, na e shpalli Kur'anin udhërrëfyes dhe na e dërgoi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam mësues. Përshëndetjet tona të përzemërta qofshin mbi vulën e pejgamberisë të dërguarit fundit, Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij të sinqert dhe mbi të gjithë muslimanët, të cilët e kanë ndjekur rrugën e Islamit, janë duke e ndjekur dhe do ta ndjekin atë deri në ditën e gjykimit. Dëgjues të nderuar, mirësitë e Allahut Xheleshanuhu ndaj njerëzit nuk kanë fund. Allahu Xheleshanuhu çdo gjë e krijoi në të mirën e njerëzit. I dha fuqinë e trupit, mundësinë për të ecur, sytë për të shikuar, por edhe nevojën e tyre për të pushuar. Kjo mirësi është gjumi, të cilën e bëri Zoti nevojë për krijesat e tija, që të çlodh trupin pas aktiviteteve ditore. Po ashtu, nga urtësitë e gjumit, është që njeriu të meditojë se në trupin e tij ndodhin gjëra pa vetë dijen e njerëzit. Se si trupi është në funksion gjatë gjumit, edhe pse njeriu fle, po ashtu të meditojmë se siç njeriu shtrihet në shtrat që të flej, kështu do të shtrihet në shtratin e vdekjes, pa qenë në mundësi për ta ndaluar. Është Allahu Xheleshanuhu ai i cili kujdeset për ne. Sepse ne gjersa flejmë, nuk jemi në gjendje të kujdesemi për frymëmarrjen, për lëvizjen e trupit e tjera. Kurse me ndihmën e Allahut, edhe në gjumë, këto organe janë funksionale. Nuk ka dyshim se gjumi është njërin nga argumentet më bindëse që dëshmon ekzistimin e Zotit. Për këtë, Allahu i Madhërisëm në Kur'anin Fisnik, në surën Rum, ajeti 23 thot Bismillahirrahmanirrahim: "Wa min ayatihi manamukum bil-layli wan-nahari wabtigha'ukum min fadlihi." Nga argumentet e tij është edhe gjumi juaj natën e ditën, edhe përpjekja juaj për të fituar nga të mirat e ti. Në këtë, ka argumente për popullin që dëgjon. Ibni Kathiri, në koment të këti ajeti thot, një prej argumenteve të Zotit, është edhe krimi i cilësisë gjumit gjatë natës dhe ditës, me cilën arihen pushimi, qetësia dhe çlodhja. Dihet se gjumi është një nevoj e domosdoshme për të gjitha qenjet e gjalla. Nëse ndonjë njeri, a krijes tjetër, privohet apo pengohet dhe nuk e lejojnë të flejë, ai nuk do të mund të përballojë dot ritmin e pandalshëm të jetës. Prandaj, edhe Allahu Xheleshanuhu në Kur'an tregoi se gjumin e bëri pushim për njeriu. Ku në surën surën Nebe, në ajetin e 9, thot Allahu Xheleshanuhu: "Wa ja'alna nawmakum subata." Dhe gjumin tuaj ua bëm për pushim. Njeriu gjatë periudhës së gjumit del shpirtërisht nga bota materiale dhe kalon në botë shpirtërore, ku shkenca nuk ka qasje për të shpjeguar se si ndodh kjo. Njeriu i fjetur sheh prej shenjave të të fshehtës dhe nocioneve të tij, çka nuk mund të arrijë këtë i zgjuari. Gjithashtu mundsohet ajo që del përtej mundësive të shqisave materiale dhe fuqive trupore fiziologjike të njohura. Allahu i Madhërisëm, si gjest mëshire për robrit e tij, deshi të tregoj njerëzve se kur ata flenë, ai i transformon në një botë tjetër në të cilën ne i adorzojmë atij shpirtin ton. Kurse pas zgjimit nga xhumi, i Madhi Zot na kthen përsëri shpirtin në jetë, kurse atyre që dëshiron u andal e nuk u kthen. Që të gjitha këto dëshmojnë në ekzistimin e botëve tjera dhe horizonteve të fshehta, të cilat nuk i din askush pos Allahut të lartësuar. Allahu Xheleshanuhu gjumin e krahasoj me vdekjen, ku edhe në Kur'an tregon se shpirti i njeriut del gjatë gjumit, por jo si që del shpirti i njeriut kur vdes, sepse këti në gjum Allahu ja rikthen shpirtin para se zgjohet, kursa ati që nuk ja kthen vdes. Këta e shohim në ajetin 42
të sura Zumar, ku Allahu Gjeleshanu thot, Bismillahirrahmanirrahim, Allahu yatawaffal anfus hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alayha almauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Allahu i merr shpirtrat kur është momenti i vdekjes së tyre, edhe ata që është në gjumë e nuk ka vdekur, e ati që i është caktuar vdekja e mban, e ata tjetrin e lëshon të kthehet deri në një afat të caktuar. Vërtet, në këto ka argumente për një popull që mendon. Po ashtu, në surën An'am, ajeti 60, thot Allahu Xhaleshanuhu, Bismillahirrahmanirrahim, wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahari thumma yab'athukum fihi liyuqda ajalun musamma. Ai është që ju merr shpirtin natën dhe di çka vepruat ditën. Pastaj ju ngjall në të deri në afatin e caktuar. Pastaj do të ktheheni e do t'ju njoftoj me atë që keni pas vepruar. Nga ky ajet kuranor kuptojmë se Allahu i gjithfuqishëm i merr shpirtrat ta në gjumë. Andaj nuk është e mundur të dim gjithçka për gjumin, sepse shpirti racional transferohet nga trupi ynë në sfera të larta. Kur njeriu e zë gjumi, atëherë ai transferohet nga një liq në tjetrin, nga një dimension në tjetrin dimension, derisa është në gjendje të zgjuar. Njeriu i nështrohet ligjeve të caktuara. Ai sheh gjërat të materializuara dhe vazhdon jetën duke logjikuar me mendjen e tij mbi gjërat. Mirë po, gjatë gjumit, ne jemi në një botë tjetër, e cila nuk i nështrohet mendjes, logjikës apo rregullave të kësaj bote materiale dhe shkencore. Pra, në këto dy ajete, ceket vdekja e madhe dhe vdekja e vogël, ku me vdekje e madhe nënkuptohet vdekja e vërtet reale, kurse vdekja e vogël është gjumi. Kështu, gjumi përngjan vdekjes nga disa anë, sepse ai është argument për të dhe shenjë e tij. Nga këtu, ne duhet ta përkujtojmë e meditojmë mirë fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe edukatën e tij dhën neve kur të zgjohemi nga gjumi të bëjmë këtë dua: Elhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatna wa ilayhi an-nushur. Falëndrimi i takon Allahut, i cili na ngjalli pasi ne ishim të vdekur, e tek ai është kthimi. Ky hadith shënohet nga Imam Buhariu dhe Imam Muslimi. Pra, gjumi konsiderohet si gjysmë vdekje, pasi shpirti i njeriut në gjendje gjumi nuk është në trupin e njeriut. Pasi në ajet, thuhet se Allahu u amer shpirtrat, ku ati që i ka ardhur vdekja, i amban shpirtin e ti, kurse personi që ende nuk i ka ardhur momenti i vdekjes, i akthen shpirtin. Këtë e përforcon edhe thënja e Omerit radiallahu anhu, i cili thot: a dëshironi që të regoj për ëndrimin e njeriut kur është duke fjetur? Në atë kohë shpirti i njeriut ngritet kahqejt dhe tër atë që e sheh, para se shpirti të arrijë deri te qielli. Ajo është ëndra ju e sakt. Nërsa ajo që ka sheh me rastin e arrijës së shpirtit në qiell është ëndër e sakt. Gjatë gjumit, të gjithë njerëzit ëndrojnë, jo me dëshirën e tyre, por ajo ndodh pa vullneti njerëzor. Ky fenomen, pra ëndrimi, si proces, nuk ndodh vetëm të rriturit, por të gjithë njerëzit pa përjashtim, si të rriturit, të vegjilit, burr apo grua, plak apo fëmijë, besimtar ose ateist, çdo njeri gjatë gjumit ëndron. Pra, për të sqaruar këtë çështje dhe për ta kuptuar sa më qartë, ne në këtë temë do të sjellim disa tekste nga Kur'ani dhe fjalet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në lidhje me fenomenin e ëndrimit, si dhe disa pikpamje shkencore mbi ëndrën. Për ëndrën kanë dhënë komente si feja si shkenca. Në lëmin e psikologjisë dhe psikofiziologjisë, ëndrat konsiderohen se janë si rezultat i proceseve fiziologjike të lidhura në rend të parë me funksionimin e pandërprerë të sistemit nervor. Kurse, si pas pikpamjes së fesë islame, ëndrat janë me karakter të lloj-llojshëm, ku mund të jetë ëndër si inspirim prej Allahut, prej shejtanit dhe prej vetvetes. Në vim, do të sjellim tekste nga burimet islame për të shtjelluar këtë temë më qartë.
ëndra dallojnë edhe nga vet personaliteti njeriut. Shembull konkret i kemi të dërguarit e Allahut, të cilët kanë parë ëndra të vërteta, e në ëndrat e tyre nuk ka mundur të ndërhyjë shejtani. Në Kur'an, Allahu Xheleshanhu na kujton Ibrahimin a.s., i cili pa në ëndër se duhet ta bëj kurban djalin e vet, Ismailin a.s. Kjo ngjarje shënohet në surën Safat nga ajeti 102 deri në ajetin 105. Kurani gjithashtu na tregon edhe për ëndrën e Jusufit a.s., i cili pa në ëndër se si 11 yje, dielli dhe hëna i ranë në sejdë atij. Kjo gjendet në ajetin e 4 të surës Jusuf. Në këtë ngjarje shihet se baba Jusufit a.s., Jakubi a.s., e kuptoi porosinë e ëndrrës, se Jusufi a.s. do të jetë i dalluar prej të gjithëve, ku e urdhëroi që mos t'u tregoj vëllezërve për ëndrrën e tij, që mos t'i bëjnë ndonjë kurth nga xhelozia e tyre për përparsinë e tij ndaj të tjerëve. Në këtë ngjarje shohim se edhe Jakubi a.s. ka qenë komentues i ëndrrave. Po ashtu, në të njëjtën sure, në ajetin 36 deri në 41, e shohim se edhe Jusufi a.s. u a komentoi ëndrrën dy shokëve të burgut. Ndërsa në ajetin 43 deri në ajetin 49 të surës Jusuf, shohim se si Jusufi a.s. i a komenton ëndrrën mbretit të Egjiptit, pasi në këtë nuk kishin sukses magjistarët e mbretit. Edhe i dërguari fundit, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, e kishte praktik të komentoi ëndrrat. Ku ai vet pasi falte namazin e sabahut, kthehej me fytyrë ka shokët e tij, i pyeste se vall, a ka parë dikush ndonjë ëndër të mirë. Këtë e përcjell Ebu Hurajra radhiyallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pasi e përfundonte namazin e sabahut thoshte: "A ka parë ndonjëri prej jush sonte ëndër?" Dhe tha: "Nuk do të ngel pas meje prej pejgamberisë përveç ëndrave të vërteta." Këtë hadith e shënon Imam Buhariu në Sahih me numër 6990 dhe të tjerët. Po ashtu, disa ngjarje të çuditshme me ndodhit e njerëzve në jetën e varit apo jetës e berzahut, i dërguari Allahut i pa në ëndër. Po ashtu, ai vet ka par ëndra e pastaj atë u a ka komentuar shokve të ti. Rastet të tila ka shumë. Ne do të përmendim vetëm dy, sa për të kuptuar më mirë këtë që thamë. Transmeton Abdullah ibn Omer radiallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Deri sa po flinja, pash në ëndër të mësillet një enë apo një gotë plot me qumsht. Piva aqë shumë, sa ndjeva qumshtin të më kullojnë nga thojnët. Pastaj pjesën e mbetur, ja dhash Omer ibn al-Khattabit. E pyetëm: Si e shpjegon këtë ëndër, ja Rasulallah?" A i tha: "Qumshti në këtë ëndër simbolizon diturin." Këtë hadith e shënon Imam Buhariu në Sahih me numër 82 dhe Imam Muslimi me numër 2391 dhe të tjerët. Pra, qumshtin e shpjegoj në komentim me diturin. Pastaj, transmeton Ebu Said el-Khudriu radiallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Deri sa po fleja, pash në ëndër sikur para meje u paraqiten disa njerëz me këmisha, disave u arrin të këmisha deri te gjoksi, e disave edhe më të shkurtra. Mu paraqiteve Omer ibn al-Khattabi, i veshur me këmish të cilën e tërhiqte zvarr." E pyetëm: "Si e shpjegon këtë, o i dërguari Allahut?" Tha: "Ajo këmisha simbolizon fen." Edhe këtë hadith e shënon Imam Buhariu me numër 23, Imam Muslimi me numër 2390 dhe të tjerët. Vet shpallja ka filluar përmes ëndrave të vërteta. Pejgamberi on sallallahu alaihi wasallam fillimin e shpalljes e kishte me ëndra të vërteta, ku Aisha radhiyallahu anha tregon se para me çka i filloi shpallja të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam ishin ëndrat e vërteta në gjumë. E nuk ndodhte që të sheh ëndër e ajo mos i realizohi në mëngjes. Këtë hadith e shënon Imam Buhariu në Sahih me numër 6982 dhe Imam Muslimi në Sahih me numër 160. Po ashtu, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam pa në ëndër çlirimin dhe hyrjen në Mekë, e cila ju realizua pas një viti.
Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha Aishës radhiyallahu anha: "Më e shfaqur dy herë në ëndër, të pash të pikturuar në një copë mëndafshi dhe një zë më foli. Kjo është gruaja jote. Kur e hapa, kur e zbulova pikturën, të pash ty aty. Thash, nëse kjo ëndër është nga Allahu, ai do ta përmbush atë." Këta hadith e shënon Imam Buhariu me numër 3895 dhe të tjerët. Ëndra është pjesë përbërëse e njeriut. Andaj si e tillë, ishte edhe pjesë e të gjithë pejgamberëve, të cilët kumtuan fenë tek njerëzit. I tillë ishte edhe i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam, ku në transmetimin e Aishës radhiyallahu anha, ajo tregoi se para se t'i vinte shpallja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, shihte ëndra të cilat i realizoheshin me ardhjen e mëngjesit. Në historinë islame, dihet se këto ëndra para shpalljes zgjatën 6 muaj. Këto 6 muaj, në krahasim me 23 vitet, sa edhe zgjati shpallja Kur'anit, janë barabarta me 1/46 pjesë. Do të thotë, në këtë mënyrë duhet të kuptohet se ëndrat që shihte i dërguari Allahut sallallahu alejhi wasallam në krahasim me shpalljen ishin sa 1/46. Prandaj edhe transmeton Anas ibn Malik radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thënë në hadith: "Ëndra e mirë nga njeriu i sinqert është një pjesë nga 46 pjesët e pejgamberisë." Këtë hadith e shënon Imam Buhariu me numër 6983 dhe të tjerët. Po ashtu transmeton Ubade ibn Samit radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thënë: "Ëndra e besimtarit është një pjesë nga 46 pjesët e pejgamberisë." Edhe këtë hadith e shënon Imam Buhariu në Sahih me numër 6987, Imam Muslimi me numër 2264 dhe të tjerët. Gjithashtu theksohet në hadithe se ëndrat e vërteta janë përgzim për besimtarët në këtë botë. Allahu Gjeleshanuhu thot në surën Yunus, ajeti 64, Bismillahirrahmanirrahim: "Lehumul bushra fil hajatit dunja wa fil akhira." Atyre u jepen myshde në jetën e kësaj bote dhe në jetën tjetër. Shokët e të dërguarit Allahut sallallahu alaihi wasallam than: "E dim se çka janë përgzimet e botës tjetër. Ajo është xheneti. Po çka është myshdja e kësaj bote?" Pejgamberi alayhis salam tha: "Ëndrat e mira." Kjo hadith pra shënohet nga Imam Tirmidhiu në Sunen me numër 2282 dhe të tjerët. Dihet se Muhamedi sallallahu alejhi wasallam ishte vula pejgamberisë, pas të cilit më nuk do të ketë të dërguar tjetër. Me vdekjen e tij mbyllen edhe dyert e pejgamberisë, por inspirimi besimtarve do t'ju vjen jo përmes shpalljes, por do të jenë për ta inspirim ëndrat. Këtu nuk duhet të keq kuptohet se ëndra është një sikur shpallje. Këtë më mirë e kuptojmë përmes fjalëve të Muhamedit sallallahu alejhi wasallam. Transmeton Abu Hurairah radhiyallahu anhu se ka dëgjuar pejgamberin sallallahu alejhi wasallam duke thënë: "Nuk do të ngel pas meje pejgamberis përpos mubashirat, përgëzuesve." Shokët e tij e pyetën: "O i dërguari i Allahut, po çka janë këto mubashirat? Çka janë këto përgëzime?" Ai tha: "Ëndrat e vërteta." Këtë hadith e shënon Imam Buhariu me numër 6990 dhe të tjerët. Transmeton Enes ibn Maliku radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Me të vërtet, kur do të ndërpritet shpalja dhe pejgamberia, nuk do të ketë të dërguar e as lajmrues pas meje." Kjo fjalë disi ju erdhi rënd njerëzve. Kur e vërejti këtë i dërguari Allahut, pastaj tha: "Por do të jenë para lajmrimet." E pyetën shokët e tij: "E çka janë këto para lajmrime, përgëzime?" Ai tha: "Ëndrat e besimtarit. Ato janë pjesë nga pjesët e pejgamberisë." Këtë hadith e shënon Imam Tirmidhiu në Sunen me numër 2179. Transmeton Ummi Kurzin el-Ka'biyati radiallahu anha se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Do të shkoj pejgamberia e do të ngelin para lajmrimet, pra ëndrat." Këtë hadith e shënon Ibn Majah me numër 3896 dhe të tjerët. Pra, sipas mësimeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ëndrat janë përgëzues i besimtarit.
ku edhe shohim nga vet praktikat e dërguarit Allahut sallallahu alejhi wasallam se sa u jep të rëndësi ëndrave të shokëve të tij. Ku dihet se disa sahab pa në ëndër se kur është nata e Kadrit. E i dërguari sallallahu alejhi wasallam u amiratoi. Ose teksti e ezanit, i cili po ashtu u pa në ëndër, e i dërguari Allahut e miratoi këtë gjë. Ai pasi e falte namazin e sabahut, kthehej me fytyrë kah ato dhe i pyeste: "A ka parë dikush prej jush ndonjë ëndër?" Pasi është vërtetuar edhe me hadith se ëndrat që i shohim para sabahut janë ëndra të vërteta, kurse ato që i shohim pas faljes së sabahut, ata janë thjesht ëndra që i formulon vetë truri i njerëzit. Për këtë kemi hadithin të cilin e transmeton Ebu Said el-Khudriu radhiyallahu anhu, se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ëndrat më të vërteta janë ato para agimit, pra para mëngjesit." Këta hadith e shënon Tirmidhiu me numër 2281 dhe të tjerët. Prandaj, edhe i pyeste pas këtij namazi, pasi edhe në këtë kohë njeriu e mban më shumë mend se çka ka pa në ëndër, si dhe deri në atë kohë mund të shohim ndonjë ëndër e cila është e vërtetë. Nga mësimet e të dërguarit tonë Muhamedit sallallahu alejhi wasallam, kuptojmë po ashtu se ëndra është tre lloje. Në vim do të cekim hadithet për këtë temë. Transmeton Ebu Hurejrë radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ëndra është tre llojesh. Ëndrat e vërteta që janë prej Allahut. Ëndra me të cilat njeriu është i prekupuar gjatë punës së ditës dhe ëndra që janë nga shqetësimet e shejtanit. E kush sheh ndonjë ëndër që nuk i pëlqen, let çohet dhe let falet." Po ashtu thotë: "Mos i atrego ëndrën tënde vetëm se njeriu të ditur ose ndonjë këshilluesi të sinqert." Kjo hadith shënohet nga Imam Buhariu me numër 7017 dhe Imam Muslimi në Sahih me numër 1773. Pra, ëndër e cila vjen prej Allahut, e cila ka ndonjë kuptim të mirë, ëndrat të cilat i shohim si shkak i angazhimit ton gjatë ditës, e kur flejmë do dhite ditës i shohim edhe në gjumë. Këto janë thjesht prej angazhimit dhe lodhjes së trurit. Si dhe kemi ëndrat nga djalli i mallkuar, i cili nëpërmes ëndrave don që të mbjellë diçka tek njeriu, si frikën, hutimin, trishtimin, devimin e tjera. Si dhe nga ky hadith kuptojmë që të mos i tregojmë ëndrën ton askujt përpos nëse kërkojmë koment për ëndrën ton. Edhe atëherë duhet të kërkojmë ndonjë njeri të ditur dhe të besueshëm. Do të cekim edhe disa hadithe të cilat ndërlidhe me tekstin që e cekëm më lartë, ku në një hadith të cilin e transmeton Ebu Qatada radiallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ëndra e vërtet është prej Allahut, kurse ëndrat e paqarta janë prej shejtanit. Kur të sheh ndonjëri prej jush ëndra të cilat nuk i pëlqejnë, le të kërkoj mbrojtje prej saj, le thot a'udhu billahi minash shaitanir rajim, dhe le të pështyn leht në anën e tij të majt." Me një hadith tjetër thuhet: "Le të pështyn 3 herë, sepse ajo nuk do ta dëmtoj." Këtë hadith e shënon Imam Buhariu në Sahihun e tij me numër 6986 dhe Imam Muslimi në Sahih me numër 2261. Pastaj transmeton Abu Said al-Khudri radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Kur ndonjëri prej jush sheh një ëndër e cila i pëlqen, ajo është prej Allahut. Pra, le ta falenderoj Allahun për atë dhe mund që ta tregoj këtë ëndër të tjerëve. E nëse sheh diçka tjetër të cilën e urren dhe nuk e pëlqen, ajo është prej shejtanit. Le të kërkoj mbrojtje duke thënë a'udhu billahi minash shejtanir rajim nga dëmi i saj dhe mos ia përmend atë askujt, se ajo nuk do ta dëmtoj." Edhe këtë hadith e shënon Imam Buhariu me numër 6985 dhe Imam Muslimi me numër 2261. Po ashtu transmeton Ebu Qatada radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ëndra e vërtet është prej Allahut, ndërsa ëndrat e paqarta janë prej shejtanit." Edhe këtë hadith e shënon Imam Buhariu me numër 6984. Në transmetimin e Jabir bin Abdullahit radhiyallahu anhu, i cili ka dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thënë: "Nëse ndonjëri prej jush e ëndër e cila nuk i pëlqen, le të pështyjë në anën e tij 3 herë. Le të kërkoj strehim prej Allahut," pra duke thënë a'udhu billahi minash shaitanir rajim, "po ashtu 3 herë,
dhe le të kthehet në anën tjetër. Këtë hadith e shënon Imam Muslimi me numër 2262. Pra, për ata të cilët kanë shqetësime natën nga ëndrat e këqija, i këshillojmë që të veprojnë në bazë të këtyre haditheve. E para, që nëse sheh ëndër të keqe, të thot audhu billahi minë shejtan rajim, le të pështyj lehtë 3 herë në anën e krahut të majtë dhe le të kthehet të flej në anën e kundërt në të cilën ishte më parë, si dhe mos i ja tregoj askujt atë ëndër. E nëse edhe pas kësaj i vazhdojnë ëndrat e këqija, atëherë në moment kur të sheh ëndër të keqe, të ngrihet të marr abdes dhe t'i fal 2 rekate namaz nafile. Me këtë, inshallah, do t'i ndërpriten këto ëndra shqetësuese. Sepse shejtani mundohet në çdo gjendje ta shqetësoj njeriun, qoftë ajo në gjendje të zgjuar apo në gjumë. E këtë e kryen me sukses edhe gjatë fazës së ëndrimit nga njeriu i cili flen. Transmeton Xhabiri radiallahu anhu se një njeri erdhi te i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: "O i dërguari Allahut, kam pa në ëndër sikur më pritet koka." Qeshi i dërguari Allahut dhe i tha: "Kur të luaj shejtani me ndonjërin prej jush në gjumë, mos u atregoj atë të tjerëve." Këtë hadith e shënon Imam Muslimi me numër 2268. Si dhe në transmetimin tjetër nga Xhabir radiallahu anhu, se pejgamberi alayhis salam ka thënë: "Mos i trego askujt se si luajti shejtani me ty në gjumë." Edhe këtë hadith e shënon Imam Muslimi me të njëjtën numër. Më lart, vetëm se në përmbajtje të haditheve ceket se ndalohet të rrofehen ëndrat e këqija. Po tash do të cekim një hadith i cili ndërlidhet drejt për drejt me këtë çështje. Transmetohet nga Rezin al-Uqayli radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ëndra është në dorën e njeriut, derisa nuk e ka treguar. E nëse e tregon atë, i bjerë, pra i realizohet. Dhe mos ja trego atë askujt përpos dikë që e do apo ndonjë të dituri." Këtë hadith e shënon Imam Tirmidhiu në Sunan me numër 2285 dhe të tjerët. Në këtë hadith ceket me ilustrim se ëndra është në dorën e njeriut. Por nëse personi e tregon atë ëndër dikujt, më nuk e ka në dorë çështjen. Atëherë mundet që ëndra të realizohet dhe njeriu të dëmtohet. Prandaj, edhe ka përmend pejgamberi sallallahu alejhi wasallam se nëse e tregon, tregoja atë ndonjë të afërmit të cilin e don, apo ndonjë të diturit të cilit i beson, që ta komentoj, përndryshe ndalohet që të tregohet ëndra. Është e mundshme që të shihet në ëndër i dërguari Allahut sallallahu alejhi wasallam apo ndonjë i dërguar tjetër. Këto janë prej ëndrave të vërteta. Një gjë e tillë është e mundshme pasi këtë e ka vërtetuar vet i dërguari Allahut sallallahu alejhi wasallam me fjalët e tij, si dhe vet përditshmëria e besimtarëve musliman në mbar rruzullin toksor, si në të kaluarën ashtu edhe sot, vërtetojnë dhe dëshmojnë se kanë parë në ëndër të dërguarin Allahut sallallahu alejhi wasallam. Por një gjë e tillë vjen si dhuratë prej Allahut apo si këshill, por mundet edhe si vërejtje. Por kjo nuk ndodh kur njerëzit duan vet, por kur të dëshiroj Allahu Azza wa Jall. Edhe në disa transmetime vërtetohet se në kohën e fundit do të shtohet dëshira e njerëzve për të pa në ëndër të dërguarin e Allahut sallallahu alejhi wasallam. Transmeton Abu Hurairah radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thënë: "Kush më sheh mua në ëndër, ai më ka parë me të vërtetë, pasi shejtani nuk mund paraqitet në pamjen time." Këtë hadith e shënon Imam Buhariu me numër 6993 dhe Imam Muslimi me numër 2266. Po ashtu, transmeton Abu Qatad radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Kush më sheh mua në ëndër, ai më ka pa me të vërtetë." Edhe këtë hadith e shënon Imam Buhariu me numër 6996 dhe Imam Muslimi me numër 2267. Pra, shejtani nuk ka mundësi që në ëndër të merr pamjen e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Kurse pamjen e njerëzve të tjerë mundet që ta merr. E kush e sheh të dërguarin e Allahut në ëndër, ai e ka pa atë me të vërtetë. Dhe të përkujtojmë se është ndaluar që të gënjehet për ndonjë ëndër. Që ta thotë njeriu se ka parë një ëndër e në fakt nuk e ka parë. Bëhet fjalë në ndalimin e gënjeshtrës gjatë tregimit të ëndrës. Për shembull, një person të thot se e kam parë këtë ëndër,
por në realitet nuk e ka pa. Apo gjatë tregimit të ëndrës shton gjëra të cilat nuk i ka pa në ëndër. Për këtë çështje, hadithi në vim ka ardhur në formë kërcënuese. Pasi Allahu Xheleshanhu e ka ndaluar gënjeshtrën në çdo rast, ashtu e ka ndaluar edhe në rrëfimin e ëndrës. Transmeton Ibni Abasi radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Kush gënjen për ëndrën e tij, si dënim në ditën e gjykimit, i jepen dy qime që ti lidh në mes tyre, por këtë nuk mund ta bëj dot." Këtë hadith e shënon Imam Buhariu me numër 7042. Pra, personi i cili gënjen mbi ëndrën e tij, në ditën e gjykimit i jepen dy qime, e ki duhet që ti lidh ato në mes vete, por kjo do të jetë me të vërtetë një punë e rëndë që ta realizoj në atë çast. Përfund. Ju ngeleni përzemërsisht të përshëndetur me përshëndetjen islame. Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.